8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas, vjen si një apel i fortë ndaj të gjithë shoqërisë, kryesisht nga të nëna e gra që çdo ditë përballen me skamjen, vuajtjen e mjerimin. Në zonat veriore të vendit, gratë vijojnë të jenë prej peshës që u shkakton skamja e pamundësia, aq sa shpesh ata duhet të mbajnë misupe punë burrash. Nën Lula, 85 vjeqe, është një personazh i njohur për kalimtarët e aksit Puk Shkodër. Duke sfiduar peshën e viteve, ajo çdo ditë mundohet t'i bëhet krah familjes, duke siguruar ngrohjen përballë pamundësisë për të blerë drutë e zjarrit. Pse i merrni këto në shpinë? S'keni një mundësi tjetër? S'kena më non. S'kena jena në hall. Sa veta jetoni? Po jena në 8 vet. Që jetoni në familje? Ma na po. Kështu ngroheni që ti? Sa kena më bon, s'ka aty jetu për zori, dhe që më shumë nga zepi. Sa kena më bon. Sa vjeqeni? 85. Mutej, teksa u thon aksin Puk Fusharës, një tjetër grua fisnike shfaqet përditshëm teksa mirëmban rrugën. Pamundësia ekonomike e detyron atë që kësisoi për i 30 vitesh t'i bëhet krah familjes. Leze Prendi thot se përkundër faktit që bën punë burrash, është e lumtur që kompania që mirëmban rrugën po e mban në punë. Po nëse nga vështirësia ekonomike, kur të mbajtë fëmijët, i kam rritë më shumë vështirësi, por ka 30 vite që punoj këtu. Jam jashtë zakonisht e knaqë me këtë firma që më kanë favorizuar me gjitha, edhe nga paga, shumë mirë një, ose nga gjitha. Po është e vështirë realisht punosh në rrugë, një grua, nuk na qëllon që të shikojmë shpesh. Jo, e di, fix. E vështira është po nga mundësia dhe nga ekonomia, nga familja se kam pa të nevojshme për të punu, kam dhele kam punu edhe shumë mirë njoje edhe kalimtarë tanë kanë shumë, kanë respektuar. Lezia, kjo grua fisnike e cila në tregon se është në vitin e fundit të punës, thot se puna është nderë çfarë do qoftë ajo, ndaj dhe përkundër mundimit apo sforcës duhet punuar. A do ishte më mirë të festosh apo të punosh në rrugë sot? Të dyja janë mirë, po unë kam zgjedhur më mirë të punoj. Suksese. Faleminderit, faleminderit edhe juve.